Menada, përshëndetje. Përshëndetje, Esmeralda. Faleminderit shumë që durove deri në orët e vona të natës atje për të qenë me ne. Menada, si faleminderit juve për mundësinë. Si është situata në Washington DC? Ka protesta të dhunshme, siç e mësuar të shohim në shtetet të tjera? Në këto momente që flasim, Esmeralda, Washingtoni ndodhet në shtet rrethim që nisi prej orës 11 të ditës së diel, do të vazhdojë deri në orën 6 të mëngjesit të sotëm. Gjatë gjithë ditës dje deri në mesnatë ka patur protesta përreth shtëpisë së bardhë. Në këto momente që po flasim, ka shumë pak protestues në për rrugët, sidomos ato pranë që të shohin rreth të shtëpisë së bardhë, ndërkohë ka pasur një tendencë të uniformave blu dhe të forcave policore për ta zgjerruar rrethin rreth shtëpisë së bardhë për të shtymur te protestuesit. Duhet të thënë që nuk ka patur konfrontime serioze mes policisë dhe protestuesve. Policia ka hedhur her pas here gaz lociellës, ka pasur në fakt dëmtime të bizneseve private, janë thyer banka apo bizneset të tjera. Në fakt, këto kanë qenë tre ditë të tensionuara në kryeqytetin e vendit. Autoritetet policore kanë bërë thirrje qytetarëve që të demonstrojnë paqësisht, të shmangin aktet të dhunës, të cilat u shfaqën gjatë protestës, sidomos të shtunën duke u gdhire diel në qytetet. Bizneset që janë shumë pranë shtëpisë së bardhë kishin vënë sot në pjesën e përparme të tyre qepena, mbroje prej druri, nisur nga fakti se disa prej tyre kanë rënë viktime thyerjeve apo e grabitjeve. Situata u tensionuar shumë një ditë më parë, sa autoritetet aktivizuan dhe njësit gardës kombëtare. Në DC pati të paktën 17 arrestime vetëm brëm, ka patur arrestime të tjera dhe sot forcat shumë të policore përfshirë edhe shërbime sekrete kanë krijuar kordon për të mos lejuar depërtimin e mëtejshëm protestuesve drejt shtëpisë së bardhë. Janë raportuar 11 policë të plagosur lehtë. Mediat amerikane kanë njoftuar, Esmeralda, se të premte në mbrëmje presidenti është shpën në bunkerin e nëndeshëm të shtëpisë së bardhë për rreth një orë për shkak të situatës së tensionuar jashtë shtëpisë së bardhë. Po, Menada, në fakt kanë kaluar 6 ditë nga vrasja afroamerikani George Floyd që solli dhe tensionimin dhe në shumë shtete jo vetëm ka patur protesta, por ka patur zjarrvënje, thyrje objektesh private. Pra, ka qenë një protest pak më ndryshme se sa një zemrim që ndodh për një rast flagrant, si që ishte ai vrasja afroamerikanit. Çfarë ka ndodhur? Esmeralda, janë të paktën 40 qytete në Shtetet e Bashkuara që kanë vendosur shtetërrethim dhe oraret varjojnë nga qyteti në qytet përgjithsisht nisin prej orës 6 pasdite deri në orën 6 të mëngjesit. Janë aktivizuar 5.000 trupat gardës kombëtare, 2.000 ndodhen nga dishmëri. Shifrat e trupave të mobilizuar rritën me shpejtësi për shkak të situatës. Kujtojmë se gjithçka nisi me 500 trupat të aktivizuar në Minneapolis, në qytetin nga nisën protestat, aty ku u vra dhe 46-vjeçari George Floyd. Është e vërtetë, siç e thatë ju, që krahas protestave paqësore e atyre qytetarëve që kanë dashur që truajnë këtë linjë apo këtë dinamik për të shprehur zemërimin e tyre, ka pasur edhe protesta dhunshme, zjarrvënie, plagëshkitje, janë thyer biznese të tëra. Nga anë tjetër, në mediat amerikane janë raportuar edhe rritje të forcës apo brutalitetit policor ndaj protestuesve. Mund të përmend rastin e New Yorkut këtu, kur bashkiaku de Blasio tha se sjellja e policisë po hetohet, përfshirë video të shpërndara gjërësisht, të cilat tregonin një automjet policie në Brooklyn, duke mësur drejt turmës së protestuesve, të cilët gjithashtu nga ana tjetër hidhnin në drejtim të policisë mjetet të forta. Ndoshta në ditën e vazhdimit me radhë do të kuptojmë më mirë dinamikën e ngjarjes të këtyre rasteve dhe se kur policia për shkakun ka përdorur dhunë të pajustifikuar ndaj protestuesve apo se çfarë nënkuptonin këto raste dhune që kemi vënë re gjatë këtyre protestave të përhapura gjithsesi. Ka patur edhe akuza, po edhe nga zyrtarë të lartë amerikanë që janë grupe ekstremistë që po vënë në jetë agjendat e tyre duke shfrytzuar këtë moment shqetësimi, duhet thënë, të qytetarëve edhe reagimit të tyre për vrasjen e 46-vjeçarit George Floyd. Është shumë e vërtetë, ka patur një reagim nga prokurori i përgjithshëm William Barr, ai ka thënë se protestat paqësore dhe ato legjitime janë rrëmbyer nga ato që ju that element radikal, të dhunshëm, të cilët po shfrytëzojnë situatën për ndjekur agjendat e tyre të dhunshme dhe ekstremiste. Në një postim në Twitter të dielën, presidenti Donald Trump falsoi anarkistët e udhëhequr nga Antifa për nxitjen e kaosit. Antifa, Esmeralda, është një lëvizje politike antifashiste e Kraut Majt. Presidenti tha se mund ta shpallë atë organizatë terroriste. Prokurori i përgjithshëm Barr tha se dhuna e nxitur dhe e kryer nga Antifa e grupe të tjera të ngjashme të lidhura me të
është terrorizëm i brendshëm dhe do të marrë përgjigjen e duhur. Ka patur zëra nga ana tjetër që thonë që pas ngjarjeve të dhunshme që ndrojnë elemente radikale të djathtës ekstrem, gjitha këto pohime, palët si shtonë dhe mediat amerikane, duhet që të ofrojnë prova. Ndërkohë, drejtuesit e shoqatës kombëtare për përparimin e njerëzve me ngjyrë, një grupim që mbron të drejtat civile, kanë thënë për zërin e Amerikës se vrasja George Floyd në vend tregon se nuk është trajtuar apo adresuar siç duhet çështja e racizmit. Ata thonë se protestat paqësorë janë mënyra për qytetarët e këtij vendi për të ngritur shqetësimin e tyre mbi padrejtësi, duke shtuar se kjo organizatë kundërshton në mënyrë absolute. Si pas ule nuk do të ditë të kur, asgjë. Menada, edhe një pyetje të fundit, se duket se protestat dhe dhuna që po ushtrohet në shumë qytetet e shteteve të bashkuara të Amerikës ka zhvendosur vëmendje nga COVID-19, kanë kaluar 100.000 numri atyre që kanë humbur jetën. Çfarë po ndodh me këtë situatë? Është shumë e vërtetë që protestat po zhvillohen në një kohë të vështirë për shtetet e bashkuara për shkak të pandemisë koronavirusit. Ekspertët thonë që situata vazhdon të jetë tejet e vështirë, sepse kemi të bëjmë një situatë vështirë ekonomike për shkak të pandemisë, një situatë ende krize në sistemin shëndetësor, shifrat janë ende të larta të prekurve të atyre që po humbasin jetën. Zyrtarët amerikanë paralajmërojnë se mund të ketë një rritje të rasteve me koronavirus për shkak të protestave. Mes protestuesve ka pasur nga ata që kanë mbajtur maska, ka pasur shumë nga ata që i kanë shmangur ato. Dhe kuptohet, Esmeralda, që distanca fizike është e vështirë të ruhet në kushte normale dhe është pothuajse e pamundur që të mbahet gjatë një proteste. Autoritetet në shumë vende kanë kujtuar që pandemia vazhdon të jetë problemi i madh për vendin. Shumë protestues shprehen të shqetësuar në raport me virusin, por thonë gjithashtu se është e nevojshme që të dëgjojnë shqetësimet e tyre mbi brutalitetin e policisë dhe mbi çështjet e racizmit. Shtetet e Bashkuara renditen vendi i parë në botë për nga numri i infeksioneve, 1.7 milion raste, dhe që nga fillimi i shpërthimit të virusit dhe mbi 103.000 vdekje deri më sot. Menada, faleminderit shumë për këtë informacion që sollë në studion ton, për këto protesta të jashtëzakonshme, duhet të thënë, por dhe situatën me COVID-19. Faleminderit juve.